antare Parlamentit të Austrisë, aktiviste me zot fuqishëm në mbrojtje të familjes, të dinjitetit, e njohur për përfshirjen e saj në kauza shumë të rëndësishme, lëvizja anti-abort, lufta kundër trafikimit qenieve njerëzore, të tjerë, do të thoja. Dhe vjen sot këtu për të folur pikërisht për një nga plagët tona më të mëdha, që e përmendi dhe pastor Akil Panosh, popullimin, por edhe kulturën demokratike. Good morning, Albania. Mirëmëngjes Shqipëri. I am a member of the Austrian Parliament and I'm a member of the current ruling party, the Christian Democratic Party. Jam një antare e Parlamentit Austriak dhe jam antare e partisë që në këto momente është në pushtet. I'm married and I have 4 children. Jam e martuar dhe kam 4 fëmijë. And I believe in the family and the protection of life, and this is why I'm here today. Unë besoj tek familja dhe tek mbrojtja e jetës. Kjo është arsyeja pse jam këtu me ju sot. Each generation has to fight for values, for freedom, for peace and for democracy. Çdo gjenerat duhet të luftojë për vlera, për paqe dhe demokracinë. No generation can take things for granted. Asnjë gjenerat nuk duhet i marrë gjërat lehtë. And bad things happen because good people remain silent. Gjëra të këqija ndodhin sepse njerëzit e mirë qëndrojnë të heshtur. If one person is silent, the second person will think, oh, if he doesn't say anything, so I'm better quiet as well. Në qoftë se një person qëndron i heshtur, personi i dytë do të thotë, oh, për shkak se ai nuk thot asnjë gjë, ndoshta dhe mua më duhet të hesht. This is called the spiral of silence. Dhe kjo quhet spiralja e heshtjes. The beginning of this week in Austria, we discussed the state of mental health in Austria. Në fillim të kësaj jave, të javës që po mbyllim, ne diskutuam në Austri gjendjen shëndetin mendor në Austri. We are very worried that mental health of youth and children is deteriorating. Jemi shumë të shqetësuar sepse shëndeti mendor i të rinjve dhe fëmijëve në Austri është duke u degraduar. Every second teenager suffers from depression and sleeping disorders. 1 në 2 adoleshentë që kemi në Austri vuan nga depresioni. Every 6th teenager has suicidal thoughts. 1 në 6 adoleshent mendon për të vrarë veten. Many young people suffer from climate anxiety. Dhe shumë të rinj vuajnë nga ankthi i klimës. We are now introducing measures to support mental health of teenagers. Ne tani po shikojmë për të marrë masa urgjente që të suportojmë shëndetin mendor të adoleshentëve. But we need to ask ourselves what is wrong with our children. Por ne duhet të pyesim veten, çfarë ka gabim me fëmijët tanë? Could the decline in mental health be related to obsessive use of social media? A po ndodh kjo për shkak të përdorimit obsesion të media sociale? Could it be related to families not having time for each other? A po ndodh sepse familjet nuk kanë kohë për njëra tjetrën? Or could it be related to family breakdown? Apo po ndodh për shkak të shkatrimit të familjes? We need meaningful data. Ne kemi nevojë që të bëjmë research, të kemi të dhëna. Because children are the most precious thing we have. Sepse fëmijët janë gjëja më e shtrenjtë që kemi në jetë. And we have to take their concerns seriously. Dhe duhet i marrim seriozisht situata të tilla. And maybe an answer to many problems are stable families. Dhe ndoshta përgjigjja për shumë probleme që kemi janë familje stable. And we know from research and data Dhe ne dim nga researchet that a contribution to stable family is marriage and faith. Dhe ne dim që kontributi për familje të shëndetshme janë martesa dhe besimi. But speaking of families, birth rates are declining and very low, not only in Albania, it's the same in Austria. Ndërsa flasim në këto momente ne dim që lindshmëria ka rënë në Austri dhe në Shqipëri. This is very worrying for economy, for the social fabric, for sustainability and the flourishing of society. Për ne është shumë shqetësuese kjo, për ekonominë, për stabilitetin dhe për shoqërinë. My government has now implemented a number of family-friendly support measures.
Qeveria ime sapo ka implementuar disa politika që ndihmojnë forcimin e familjes. We have increased monthly subsidies for children. Ne kemi rritur suportin mujor për fëmijët. We have introduced dramatic tax breaks for families. Ne kemi ulur taksat mujore për familjet. Albania has not yet done much in this field. Shqipëria ka nevojë të bëjë më shumë në këtë drejtim. I invite you to think together of family-friendly policies. Unë ju ftoj që së bashku të mendoni për politika miqësore për familjen. But it's not only about money. We also need to create an environment in which children are welcome. Nuk ka të bëjë thjesht me paran, ne duhet të krijojmë një ambient që fëmijët të ndihen që janë të mirëpritur. And when we talk about children, that we talk about the beauty and not only of the problems. Dhe kur mendojmë për fëmijët, le të mendojmë për bukurinë e të pasurit fëmijë, jo thjesht për probleme. And I can tell you, when I walk around the streets of Vienna with my 4 children, Dhe unë mund t'ju them që kur eci në rrugët e Vjenës me 4 fëmijët e mi, people look at me and I'm very proud. njerëzit më shohin dhe unë jam shumë krenare. And almost every night, after midnight, I fold laundry. Pothuajse çdo natë, mbas mesnatës, unë palos rrobat. And yes, it keeps me terribly busy, Dhe kjo më bën që të jem shumë e zënë, but it gives me love and a real home. por më jep dashuri dhe më bën të ndihem që kam një shtëpi të vërtet. And remember that with each additional child, love grows exponentially. Dhe mbani mend që me çdo fëmijë që shtohet në shtëpi, dashuria shtohet dhe rritet. But it's not the birth rate alone that worries Albania, but it's also people leaving the country. Por nuk është vetëm lindshmëria që shqetëson Shqipërinë, po është gjithashtu edhe emigrimi. Njerëzit largohen nga Shqipëria. People leave when they have no hope that they can contribute to improve things. Njerëzit largohen kur nuk kanë shpresë që mund të kontribojnë për të përmirësuar gjërat. Corruption violates the principle of ownership. Korrupsioni dhunon principin e pronës, të pasurit të gjërave. It's politicians violating the ownership of the people. Në qoftë se politika dhunon pronësinë e njerëzve, And if you believe in God, it's also a violation of the ownership of God. dhe në qoftë se besoni tek Zoti, gjithashtu është dhunim i pronësisë së Zotit, i të pasurit të Zotit. But it's not only about money. Corruption also destroys hope and causes despair. Nuk ka të bëjë thjesht me paran. Korrupsioni shkatron shpresën dhe shkakton dëshpërim. So it's a double crime. Është një krim i dyfisht. You steal money and you steal Vjedh hope. parat dhe vjedh shpresën. This has to stop immediately. Duhet të ndaloj urgjentisht kjo gjë. So I was invited to Istanbul to talk to high-level Russians about peace. Dëgjoni me kujdes. Isha ftuar në Turqi për të folur me liderat rus për të sjellë paqen. It's a very difficult question how to begin such a conversation. E kisha shumë të vështirë si ta filloja këtë bisedë. And our small team agreed to start like this. Dhe skuadra ime e vogël, të gjithë bashkë vendosëm që do fillonim kështu. We asked them, where do we want to be in the year 2050? Le t'i pyesim, ku duam të jemi në vitin 2050? And we agreed Dhe ne ram dakord that we want common prosperity for our children. që ne duam prosperitetin e përbashkët të fëmijëve tanë. And this is where peace can begin. Dhe këtu mund të filloj paqja. So politics needs to become a place where we look together for solutions. Politika duhet të jetë vendi ku ne shohim së bashku për zgjidhje. And for this we need politicians who have integrity and virtues. Dhe për këtë ne kemi nevojë për politikanë që kanë integritet dhe virtyt. And it's not just the politicians that have to have that, but it's also the electorate, the people. Dhe jo vetëm politikanët duhet ta kenë këtë, po gjithashtu elektorati, njerëzit. This means that we have to not only think about ourselves, but about the common good. Nuk duhet të mendojmë thjesht për veten, po duhet të mendojmë për të mirën e përbashkët.
and that we have to give all of our energy to serve the common good. Dhe ne duhet t'i japim gjithë energjinë tonë për t'i shërbyer të mirës së përbashkët. And such solution-oriented integral politics needs a meaningful democratic dialogue. Dhe këto zgjidhje duhet të kenë një zgjidhje demokratike. Very often our political discourse has become toxic. Shumë shpesh diskutimet tona politike janë bërë toksike. You have heard and maybe experienced wokeness, cancel culture, identity politics. Ju e keni dëgjuar këto agendat e fundit, woke, cancel, kultura e mohimit edhe e ndalimit. So we declare people guilty by association. Ne I deklarojmë njerëzit të fajtor duke I lidhur ata. It's like saying, oh, who of the speakers at this convention has maybe 20 years ago said something strange and now we'll make Pastor Pano guilty for it. Mund ta përshkruajmë kështu. Një nga këta njerëzit që janë këtu në panel duke folur tha diçka gabuar 20 vjet më parë. Kjo e bën Pastor Panon fajtor që e ka ftuar. And sometimes we ask ourselves, so why do the people that ask for tolerance not include pro-family people in that kind of tolerance? Dhe shumë shpesh bëjmë pyetjen, pse këta njerëzit që kërkojnë tolerancë, kërkojnë t'i përjashtojnë dhe nuk I përfshin njerëzit që duan familjen tradicionale. And I ask myself, why do radical left-wing lesbians have fear to speak out against transgender laws that they think are a violation of women's rights? Dhe tani ka dalë edhe një situatë tjetër. Komuniteti LGB është në telashe me komunitetin T, me transgenderat, sepse ata nuk I lejojnë lesbikët edhe gejt të flasin që nuk duan t'u aprekin të drejtat e tyre. Ka konflikt pra midis grupimit vet. So what happened to public discourse in Europe? Çfarë ka ndodhur në diskutimin publik në Europë? Each generation has to fight for freedom and democracy. Çdo gjenerat duhet të luftojë për lirinë dhe demokracinë. Out there is a silent majority that is kind and loving and reasonable. Ka një majorancë të madhe që është e dashur, është e arsyeshme dhe e kërkon këtë tolerancë. Let us give it a voice. Le t'i japim zë. You know, individuals can change the world. E dini që individët mund të ndryshojnë botën? And Mother Teresa is a great example of this. Dhe Nën Teresa është një shembull I madh I kësaj gjëje. And there are a lot of eagles that can fly. Dhe ka shumë shqiponja këtu që mund të fluturojnë. So today I encourage you. Kështu që unë sot ju inkurajoj. Take up your responsibility. Merrni mbi vete përgjegjësinë tuaj. Maybe only in your very small surroundings. Ndoshta edhe në atë habitatin tuaj që mund të jetë jo shumë I madh. It will make all the difference. Do të bëjë gjithë ndryshimin. Change the world. Do ndryshoj botën. One smile at a time. Një buzëqeshje çdo herë. Thank you, Albania. Faleminderit Shqipëri.